të njëjtë. Nuk është e vërtetë. Meshkujt duan lojë. Nuk janë gjithë njësoj. Ata shumë shikojnë. Të gjithë ne gabojmë. Meshkujt të mashtrojnë. Ata vetëm një dashurojnë. Dhe këto fjalë jotja mu më bën që të egër të luftoj. Unë e atë djalë të vjet do ta fus shumë keq në lojë. E di që do të ndale. Nalo, nalo, nalo. Të luftoj. Trëndelin. Përshëndetje. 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 Qa ke lyp kaq herët që ke ardhë? Ti veç praktikanti je, s'ke nevojë me ardhë kaq herët. Uj qes. Po mo bre, se gjynah. A pe sheh, hala sabi është. Jo, mo, 17 vjet i kam, s'jam fëmi mo. Ti fol veç kur të thojnë ana me fol. Qatë herë. E. Edhe hera të parë edhe të fundit, mo që ta të të edhe para lokalita. A more vesh? Çfarë ere benzin e prish të vjen? Me bo më ta po edhe një herë. Nga mirë, atë korës të prish para derës, o pa ta pështy se jo. Hiq kur, o hiq as një llaf ma shumë se du. Hiq, thash. Qita? Shefit, tepër bukur po dukesh, tepër mirë po të rrin fustani. Faleminderit. Tepër mirë e paske bo grimin, Shefit. Faleminderit, zemër, jo, e paske shtru pak, a? Edhe kështu më mirë kur këni ndrysh, mashallah. Jo, Shefit. Deja, a ke orë? Po. Okej. Deja prej sot ka me fillu me orar të rregullt. Deja, vazhdo, edhe mëso kadal kadale, zemër. Edhe me ndëgjëm, mu, edhe kolegët që po thojnë. Në rregull? Në rregull. Ta zemrën, Shefit. Tepër e mirë je. Edhe une, oj Shefit. Qa po këqyrë? Kap heke atë farë jakën, atë farë çantë edhe kap fshi diçka. Oj, qes. Fol. A shkojna, i ndihmojna pak se gjynah. Po, po, nisu me njëherë, hajde. Hajde. Ec bre troc që ato. Qa ku me bo ki tjetër, praktikante është le të fshin që ato. A i ndihmojna, thot, së më bë nervoz. Mire ki. Fort gajle. Normal që e kom mirë të lup. Mirë na ka dojnë nusja, mashallah, mashallah. Sa e mirë na ka dojnë nusja, mashallah. A ke fshi një herë të qikë kështu shpëtone? A ke prek najsen me dorë? Po, kom fshi sa herë. Po, a, po vre, ti për miri të e fshi, a veç vazhda, suksese. A je muj normal? Që shi të fshi kështu, nuk fshihet kështu, qëre, që atje ku i kelon, qëre, qëre atje për mas, qëre, kej kanë hi aty për fundit kanë hi. Ka fshi ma mirë. Ani, heq mos u gut. Ka dal, ka dal. Po moj na kena vagde na këshën të presëm. Dhe i baqeta fora e kena ble. Po, valla, une jam edhe 6 orë në punë. Moj shë? Qëre, nuk fshihet që shto. Shto, ma shpejt fshin, kape, merre. Oj, që? Ah, Po mos të të vrojna shumë. Pse? Se ta gjyna. Po, Na, pojna, kjo, po fshin. Pse moj qa kulide këtu praktikante është, na i ra punëtore, na do të me ongër, kjo do të me fshi. Ha, fshi, fshi. Që që? Që atë për mas? O më këto këto fshi jeto gjua. Po normal, e rëzonin më tani, hej? Atë thash ma herët, ti hiq, kur të folim na ti s'guxon me fol, hiq zonin s'du më tani. Të gjuna, së të zaba. A po a? Qa bo më kush ka që kima? Po që ti t'ke ka gju me gurin, a ka ase me bisht fshizës, edhe mu më ka thonë, nonën ma ka përmanë shumë. Vajtu s'ka nalu, nalu, nalu! Si e bo ti me atë nonë zoti hajre bo! Dhe ja çka ka ndodhë? Oj, oj shefic, këto gjuhë ishin fora në e fshisha. Nuk është e vërtet, oj shefic, kjo vetë i ka hongër i ka gju, edhe tani na ka thonë neve mi fshi, edhe tani mu më ka thonë ti s'ki nona. Vajtoj s'ka nalu, nalu! Se cila nga e juve? Edhe ti, Dea. Vazhdo, fshi, po mo mos ndodh. A u kuptum? U kuptum. Vend t'ju, thash. Ani, shefic, mos tani një heq. Oj, qe! Jashtë! Fshi! Mos këshër! E! Që, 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 që. Mashallah, madam. O çova fjeta. Jo, bahte, halo, flejt, në rjargon jam, as po më sheh? Qysh? Bile jam nxone në zve. Valla. Po normal që jena çu, kush ka pas me qelë salonin këtu? Valla, madam, e kini humor të mira, po të kallëzoj. Jo, po të pash, e pash edhe këtë Sabin. E Banesa. Mirë kish fillu, mirë. Qysh je ti? Mirë, mirë, Bahter, shumë mirë jam. Edhe Sabia mirë ka fillu. Nime? Po, pak normale e hopt se dita e parë, po si jam marrën fort për të madhe. Qysh e hopt? Jo, nuk është e hopt. është pak e marrushme, po minej pa gati, a shumë shpejt e merr vetën, po të kallëzoj. E pash, Bahter, e vlerësoj shumë prej anës tane që e ke pru, pi kap ke senet shumë shpejt, po sot pak e hutaf të doke, se është dita e parë dhe është e kuptushme. Po të lutna madam, pak a di me kuptu pak, po a di qysh ti sen. Po mos e merr ti demek e kena të familjes nga që ta kum prune, trajtu si këtë punëtor, ti mos tani. Jo, Bahter, te unë e këtë punëtorët e një njëjtë. Mos tani për atë punë dhe s'ki nevoj me mu përzin profesion temin, çka bëj unë me punëtorët mija. Faleminderit për te që e ke pru, po që kaq. Kush mu të përzi una, kur hiq asnjë, hiq, asnjëherë. Vish një me vit diçka dosha me të kallëzua, mo besi që ti batire. Qësoj qikës, a ke po qësoj zvetës, që shu pa temin qefsera që ke. Po? Kjo fëmi banesa, kësoj rri pa gati si nuk e bash sagla me kumpane. E, e, e nuhati si të shah, ngam, e di une, e dim batire. Ki pa kujdes për saj. Edhe se i ke din çfarë punëtore ka? Një me? Po. Po, ani dhe Kështu mirë. që të kisha lut rreth punëtore, mos mu përzi. Jo, mëre hiq, kur hiq njeta, s'të ka shansën më të përzi ty, pun, kur hiq. Ma, E, çka dole pra? Çka Çka do- qiti puna pene? veç e dola pak thash të shoqat Sabin, pak qysh po shkon edhe ty thash shë pak, a di thash mos ka naj punë diçka me të nimu. Bahtir, Po, na të kena thonë që kur të kena nevojë diçka për ty, thirrëm. u kry, u kry madam. Pse je në burr, pse po mundohesh kët me arë me bo ha pak sajde, s'ki nevojë, kur të kem nevojë, numrin e kem. Po i madam, ma mirë sa din, puf, kërcet nej, nej gypa nej diçka, bile thash qëlloj që to. Mhm. A po din? E që tash ti, do me bo vend këto, do me flajt, do me flajt këto, a? Po mo që është nevoja dhe flej hiq mos tani. Bahtir, s'ka nevojë, faleminderit Ani, shumë. ani u kry. Bahtir, a jem në rregull, a u kry gjithçka për Po sot? mërë u kry gjithçka hiq mos tani. A je për një pleskavicë? Jo, Bahtir, se jam në dietë. Dietë? Po, në dietë jam. Një me? Po. Që është be që ke dieta, se edhe një shok jemi që një 30 ditë është në dietë. Kur gjyqi shkoti ka nej, 30 ditë jeni në dietë. S'pe di që është. Bahtir, smundje është. është për mos me hangër buke me hek killa kur të shtojsh. A smundje është ta? Po, që ke smundje është? Që e ka thu bre? Po interesant, e, kur jena të smuja, që shumë pa ndodhë edhe mu njëherë, po mu ju në dietë, shkum deri në koks, tu shku, të bona brum brum pi bruhit, a, a di që bona, veç që qërë zoti që lej, pas kaj midhë, që lej aty edhe ai tani pak ma nimoj se të merr kesha. Ashtu ma mirë i shko me më nej që ashtu Bahtir, po nejse. O, zoti madh, ty me të ngu njeri, thot 200 vjet jetë i ki. Kush 200? 700 vjet i kam, a? Që se po të kallëzoj tash të përvoja. E kena pas një non. Po të kallëzoj, ka pas pak një kom pak ma të shkurt, po nuk u kanë çka do non. U ka non non për një me, a? Po të kallëzoj, rrit ki kitra. Se ka pas trashëgimi për nonës vete, se gjysh jem, aja ka zmutu arushat. E thërshin nëpër katun kur kisha arusha, e thërshin ai zbutke arusha. Po mirë, janë nisu me do kitra, me do sene, po e po që nuk ka kurgjë dhe e nalëm si biznes. A po del? Po madam? A u kry për sot muhabeti yt? Po mëre, u kry. A, faleminderit. Qa të që të ka veç call me baby, unë e Bahtiri vizatoj qëto. Des. Bahtir në veç të kalli. U kry. Faleminderit. Me pa durim për pres po të kallzej. Mos të di që ky gjithë diçka ta la. O di mos ndaj sen po pilset. Ani Bahtir, kur të merr malli për ty e kqyri. Në? U kry. Në i shop ciger diçka me i don me të lanë? Jo, i kam krejt, faleminderit. Për një me? Veç që kjo më ka mungu. U kry Që to mangu e pota. Jo më nuk si të bisa dush. Kom që ty plëta. Jo, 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 jo. Hajtë se nesë të dala pet i bjellë një dy. Kry me ki. Unë po shkrim ata. Miru pafshë. Anani se po shkrim, hajtë. Që të vyti shka për din. Të kalli Bahtir. U kry. Që ky njeri infrakt ka më më dhonë. Uh, jo, zot, për i... Trëndelin. A, a e për këtë qikën e rej që uart? Seriozisht, do i kam e më plas me më kuf. A e për aty që shumë unë e kemi hi në sy sheficët kështë dhe me këto të këqija unë e mirë. E. Po, e po, Po, desh. Ama jo, gjyna oj qes, shumë e urt. E urt! Po që të turtat janë qështu veç doken kështu kështu janë turtat, tani masane ki ta bojnë ato grupen edhe ti bjen. E. Oj qes, more, kjo veç praktikante është. Po një me mire ki jo, s'po na bëj ka sen, hajt, s'ka lidhje. A i budallica qka? E ti qaj e kona, e kona dhe ti veç praktikante. Sot praktikante edhe nesër veç është ato i ka bo sanet me sheficën, jo pin kafe bashkë, i shkon ato zyre, i thët shefica e ma e mira, ta o synin, ta o zemrën, ta o këto, ta o ato, edhe tani në fund qka? Që ty pi pune? I. Oj qes. Mori mos e te pra, mos tanin, se shefica na do neve. Po shumë, sidomos ty, tepër të ka për qefi, mos e te pra, si jam të e te pru, po hajtë se pak zullum sa nuk i bën, veç e këfillë dhe bjen vete. E. Amo, mu po më pëlqen, diqysh e urt, e mirë, e sjellshme, po na ndëgjon, i ka dhe kjo që të të mira. Po, a, tepër të mira, e pe ato ku mi këthej ke mu fjallë ato rafallë dhe kur arë shefica, që shumë unë i ka tu me na qitë keq. A i ki sytë, ku i ki sytë? Po, valla. Po, dhe normal që po. E, që? Mm. E urt, veç apet, dereq po doket. Po në palidhe nuk folin. E. Hajde se është qaj bëjë. Hek ma bre që to. Ta hi krejt gisht në kështu komplet. Oj, qes. Edhe te, le. Gjithë po je nervoz. Nervoz jam. Qashtu jam, nervoz jam qua edhe të ditën jam nervoz, mos më bërë nervoz edhe ti. E, nervoz. A po të më ta ik, apo të mos më ta ik? Jo. Ndaç. As unë ty nuk kom më t'i ndreq mo flokt. Heq. Punë e madhe, fort po mani. Hajt, thërëm, thërëm vetëm apo mani. E. Hello njerëz. Sot jam cepër, cepër, cepër sad. Para me nane. Sot ka ndodhë një sen tepër keq. Jam kanë rrugës, tu ardhë për punë. Edhe ka kalu një farë tipi me kerr, edhe unë e vrejta që po don me hap dritaren, edhe unë tu bo gati me thonë, hej, nuk lejohet me gju bërllok nëpër rrugë, tani ju pendot një Kosovën, ju anej ju knej. Amo kur e kom pa, tipi e gjujti një mace! Oh my god, jom trishtu, tri herë i kom qelë edhe i kom mshelë sytë, thjesht nuk ju besojsha syve çka jam tu pa! Macë, të qysh, hej, qysh një njeri normal e gjun macen, a i ka nana, a i ka babë, a i ka familje, paramenone, qaj për... Qy, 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 ku je fëmijë e mirë? Fol, Bahtir, qa po? Që, që ki? Ku që s'kam fol qa po dënë, qa edhe? A vet je? Vet, Bahtir, a pe sheh që jam vet? Qysh, ke kejt vet, vet, vet? Krejt vet, vet, vet. Aha, një në bre harrova dikun, ama mur dikush që po nuk e di. E po, Bahtir, unë e kom marrë në kavir për grim, ja kom vendosë të të syni, ja po... Po Mos fol për pa lidhje, po qa kom më mvy aj mu, nuk ka këto. Jo më që të ka vi mere, s'ka lidhje për ty, jo. Po jo, be se qa kom më mvy aj mu, nuk ka shka mvy, Bahtir, nuk kam se me marrë në atë sen. E pse be që ke mirë po bësh nervoz? Po nuk po bona, more nervoz, nuk jam nervoz, dhe mos më thuj pse je nervoz, nuk jam nervoz. A jo më ka sheh vetën? Hej, ti je filize e re, nuk ki nevojë mu bo nervoz, këtë fytyrën e prish. A mo shumë pipi pishman, a? Dije, se çka kum folur më herët që aty me madamin për ty, ti nuk e ki iden. Në qiell të kum çu. Thash ato e ki punëtorën më të mirën, a? A ti qysh po bën, qysh po sillesh? Dije, je ka sillesh shumë keq. Po të kallzoj. Për një me e ki Bahtir, a? E, mirë ke fol për mu Bahtir, a? Se çka menova, po menon që unë foli keq, a? Normal, të kum livdu shumë. E, shefica qa tha? Po shefica pak e me dy mena, po dy pun janë ndrova, thash ajo- ato e ki punëtorën më të mirën, që ato dashurojnë si sytë e ballit. A e binde Bahtir, a po? Po ti di që mu madami s'ma prish budalla. S'e binda. Bravo Bahtir, shumë faleminderit. E me të vetëm ty që i ka pën të ditën servi që të në ty të shon telefon, që i ka pën që me telefon je? Uh, po, uh, nga më Bahtir, se Po. unë e kam një profesion dytë, jam influencere, edhe për shembull kohët në lirë kështu kur nuk ka këtë punë sallon, ose ndonjëherë edhe kur ka tepër shumë punë, unë e hi live edhe qështu bëj video. Një me a? Po. E a ka të bëj diçka që influencera me Turqi? Tre followersa më kanë ardhë prej Turqisë ku pe din. Ku janë ata? E, Në telefon. Aha. Çfarë pyetje pa lidhje more? Nejse, do më thonë qështu fitoj pare unë me këtë sen. Qysh telefon fiton pare? Po de? Një me a? Me video qështu po fitoj pare. Aha. E a mund është qysh edhe mu që aty mu mlidh bashk, me fitu bashk? Jo, bash nuk kena qysh, se Se? kjo është, e, po menoj llogari personale, po ti për shembull mundesh me marr këtë aplikacionin TikTok është, Po. mundesh me marr në telefon, me qel e, faqen tane, edhe tani me bo kontentin tonë, edhe tani me bo video. Aha, po në nuk ka veç a bën qëto tone. I, kjo është ti jemi Bahtir, po mundesh me provu nëse don, tani nëse të se këto do të me të dhes video Bahtir, ti tani vazhdon telefon tonin, të nimojën e mos tani. Aha, e që do të me bën të? Uh, qëre Bahtir tash kjo pak më varet edhe për qa e shfrytëzon ose temën që e Okej. ki. Për shembull unë personalisht kallzoj kështu senet mia personale, Aha. që kaloj një ditë në punë ose që shumë don shefica ose na histori të jetës çka po di na i sa Histori, ha? Po. A, për histori, 100 histori Bahtirit i ka. Kejt, histori mi histori. Ti histori Bahtir a ti? Qysh, unë historia? Po dhe ti. Ja ka që ky Bahtiri historia nuk di kush. Kejt jetën histori ta kam. Kejt dhëmshme ti kam, a? Ole çto Bahtir? Po, u kry. Që du të me po tash? Nga. Unë e kom e bë një hyrje tone, apo Okej. okay. Kur të them filloja, që atëherë ja fillon me kallzu një histori, amo kallzu një tepër të dhëmshme që e ki. Do me thonë, prej krejt historive një jetë, që ato që e ki ma të dhëmshme që ato kallzu. Një me kajt. Po, qashtu, U kry. pret. E parët kur i marr? Pret bëse kur dalin shuj. Ani. Hej, hej, e ke bëj dorë se mundet me, me keq kuptu madami me himin apo? Hajt besi që dalë ma mirë. Nejse, rre. Përshëndetje njerëz. Kjo është Bahtiri. E pse po thu Bahtiri, Bahtir? Po, tros bëse e di unë që është dhezën video, tros që ato. Kur Po. të më fal, që atëherë fol. U kry. Hello njerëz, kjo është Bahtiri. Kjo ka një jetë tepër dhëmshme. Ky kur ka një vogël, ka një vogël. Tash është i madh. Ky ka pas dy nana. Ka ndek tria. Është vërtet. Tezen e ka ditë si nanë. Tani dikur e ka marrë vesh që tezen nuk e ka nanë. Realisht e ka pas burr të migjës, tallës, qashtu diçka, nuk e di, se ti për histori, ka shumë histori të dhëmshme dhe e, nuk kam pështill pak historit. Bahtirin e kom gjetë qëto të lokali. Ky realisht është komshiu, po nuk e kom ditë që e kom komshi. Kur e kom gjetë qëto të saloni, Kish pas hangër. Daf Kish pas pi. Daf. Daf. Desh. Desh. Nejse, kitë zezat. Edhe unë e mora, thash hajde në lokal. Edhe e ula. Ja kom jep pak do buk. O, që ka hangër. Ata kajti. Kon. Nejse, mirë është. Po, si do qoftë, unë i ndimova me aq mundësi sa pata. E mendova që edhe jo doni mi ndimu. Kështu që për bahtirin, gjuni, sa të muni gjuni. Ky tash kom ju kallzu historinë ma të dhemshmen që e ka pas në jetë. Ky krejt jetën e ka pas dhemshme, po qëto e ka, s'di, tjetër nivel. Nuk është pa, nuk është ni. Fillo. A muna me fillu, a? Çka me thonë kallëzë edhe kjo pak për mu? Unë jam Bahtiri, Bahtir Hjeka, krejt më thirrin Bahtir Hjeka, njeri Hjeka. Unë tash jam 7 mujsh, do me thonë kur jam konë një vjet në djep, tu më përku nona, pi që që atë ishin që dyqysh ish kur qysh nuk jam, se Hjeka, ishin pa mledh krejt gratë e mahallës, tezet e dajt e krejt tu më kqyr qëto. Thash qa bo mër thash ik largo më një piktyt Se unë jem pak tip edhe i veçant A di krejt fëmijve i dalin ka një dhëm Mu më patën dalë krejt dhëm për një herë As temperatura as kurgjë Veç dolën dhëm klap E prej aty kur nuk më ka do ka zepe Tani nana u m'diq Në kur i bona një muje pak dit Nana më diq Unë tu mërzit e tu hjek E nuk i shkon nana e më hiq I shkon gruja e pare babës Njerka Tani qështu qa me fol ma shumë fukarallak, dektenaj që qëtu, më zvet. Më diq edhe nona e vërtetë, më diq meta veç me tezen. Edhe, a din, teza u përkujdes shke për mu. E që u qel muhabeti i tezës që thuj, tezës i vjen era non, jo, një temës nuk i vike era non. I vike pos dëlak, na din, ka funi moj qesin që s'ki qani qëtë mi përzhit, e më zvet sikur ule e djekt i vike era tezës. I heka burr më zvet. Tani baba për më mba demek djal pak ma të kalit si jetim, a din? Tri herë më pa gjumë bunar, se dhe këtë djali jam bash ma i fort. Dy herë dola kogja mirë po tretën, veç unë e di qa kum hjek me dal. Po që ke tezja, a din që tash i vike era jo e mirë, kjo ma gjujti një kanëp edhe më nxiri dola. Më zvet, tani të nara rruga, o të mere që u kom vitet në dheta, dolëm pi pune, kjamet më zvet, dhe shumë lypshëm. Bili një herë, baba, si diçka i nxonë me tezën kishin pa përzi, ma pat çu qenin, ketu më hongër qeni, më zvet më pat me si fëmi, hjeka, kjamet. Mos qaj, Bahti. Jo s'ki qare pa qaj. A den, Njerëz. po në manej, nuk kam qa me kallzu peshin edhe vetë gjendjen. Njerëz, nuk mundem, po, të lutëm. Vëllai shkon- Me gjuni për Bahtirin, 500 një mishe, mos kursani, me gjuni, Po, gjuni. Edhe një veshk që ka kur qysh nuk jam, pi fëmi diçka, ju fto po thojnë, qa me bo? Qa me bo? Hajde inshallah. Hej, a gjujtë nëj sen? A gjujtë nëj sen? Shuj bre. Allah i la dita me bo mirë. Qa bo? Qa bo mëre? Bahtir. Ha? Bahtir. Qa ki mëre? Tash e mas ko pi bo videot veç me ty. Po mëre kur të kish qef, qa dunë që qëtu jam? Ku Bahtir, kur njetë nuk më ka gjujtë që ka qoma. Një me? Po, valla. Hej, më fal, ani që të parë më jep se mu më do të me shku se e kum lanë që atje një farë në ceve të ndreqë ujtë më zvetë të bo, që kum harru krejt, a? Po, po, hajt shko nale tani. U kry. Hajt. E, që të parë kur më jep? Mos tani, mbi shko nale. U kry. Hajt. Hej, mos i kallzo më do me që të Jo, që bënëm na. mos tani, Ha? mos tani. Hajt, u kry, Allah i lejke shi mirë. Po, po, tepër, perfekt i kon. U kry, hajt u në afet folit e ma do me të ndreqë. Ish mos tani. Hajt, u kry. Përshëndetje, zonjë, mirë se keni ardhë. Wow! Qështu paska dhe në Kosova, a? Po, ka, na jemi vendi më i mirë. A, Loqk, a unë zakonisht rregullohem në Dubai, a unë sot vendosa me ardhë të tejo. E, Keni ardhë në vendin e duhur, e, jemi saloni më i mirë në krejt vendin, e kemi shëficën më të mirë, edhe i kena krejt të senet më të mira, kiti ka bo shëfica jam e mira në botë. A, Flokt, po du me i rregullu. E, Veç flokt, a kemi bo dhe diçka tjetra veç flokt? Jo, flokt, mundësisht drejt. Ose jo, ma mirë unë dhe të lemi, po një kapje të lehtë me ma bo. Edhe, a ka mundësi pellushin tim me lonë dikun edhe të qëndë? Po, zemër, pa tjetër, veç një sekund, e tash ndihmoj. Edhe, rumi qëto syze se i kom të shtrejta. A, po, veç një sekund, që qëto, qëto, edhe pellushin tënd. Vazhdo drejt. A do të ma ta spjegoj dhe një herë qysh me mi bu? Po. Loqk, unë e kom pas salon timin në Milano, po e lash se shumë stres. E, ku e ki tash? Tash e kom mbyll, ama kom pas shumë kliente, kom pas VIP, këngëtare, modele, aktore, Po nuk mujsha mi përballu krejt. E pse e ke lon? Po shumë stres të thash, shumë pare, edhe pata qef me jetu jetën. Po, edhe na jetojna jetën. Nejse, pa pare. Kom salon edhe në Dubai, Lucka, ama aty kom klient veç të veçantë. Ah, për një mea, ti ki veç VIP-a? Po, do me thonë, veç njerëz që jonë me nivel, nuk mundet me ardhë gjithkush aty. Që për shembull unë e ti s'munëm, po do me thonë. E pse na jo? Zemër të thash që duhet me konë shumë special me ardhë aty. Edhe burri jem ka shumë biznese në krejt botën. E qysh po don mi bo flokt? Diçka që i përshtatet nivelit tem. Me u duk taman qysh jom milionerkë. Hiq mos ta nin zamër. Miliona ko me t'i bo. A, kujdes! Duhet me pas kujdes qysh i kap flokt. Po, Trëndelina, kujdes! Ani. Edhe qatë krahën, a e ki special, më fal. Po, shumë Okej. special. Viç pak bre. Le ma mundur edhe e she rezultatin. A, A ki qef më të bo volum? a, Po, sa ma shumë që i përshtatet nivelit tem, sa ma nalt. Veç mos lëviz shumë. A, nëse shkon mirë me mi kap edhe qëto? Po, tash t'i kap, tepër mirë i shkon me t'i kap edhe qato. Që tash i ki tepër bukur. A, po përshtatet, do me thonë, po dokna si në Dubai. Fiks, tepër mirë. Si VIP. A vazhdojmë tash te pagesa zamër? A, po, vazhdojmë. Nuk jam shumë e knaqne, ama vazhdojmë. Tepër bukur po dokesh ama. Hajde mas meje. Faleminderit. Ose hajde që para meje, vazhdo. Ku ma ke lonë pellushin edhe çantën? Te dera e ki pellushin. Ah, zamër, jepja pellushin. Pellushi është jotja. Kujdes flokt. Kujdes fijen e flokëve. Uh, pa tjetër, a i kom bukur? Tepër. A po dokna shumë bukur. Fantazi. Sikur e Dubait, apo? Po! Pagesën! Na falni. Qa urdhëro, edhe syzet e shtrejta. Shumë faleminderit. Mes tani. 80 euro pagesë. Loqk, zakonisht unë e paguj veç me kartel, nuk maj pare cash. S'ka problem, hiq, na pranojna pagesa edhe me kartel. Veç një moment. Po më duket që e kom harru kuletën n'kerr. Veç pak, menjëherë vi. Okej, mos tani këtu jemna. Jo mos u shqetësoni, menjëherë vi. Hiq mos tani. Hypi mu në kerr, hici! Uj, o, valla. Ngule. Jo, nashta veç u, u shku deri në Dubai. Tuk mo! Shku deri në Dubai, tha! 40 që ti 40 që unë. Aha, une me ja ndreq frizurën, une me qitë pare, i qet ti, se kurgjë s'po punon qitu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Qetëso. Gjithçka në rregull, jeta është e bukur. Dubai.